Falënderimet dhe lavdrimet tona i takojnë vetëm Krijuesit të gjithësisë. Paqja, shpëtimi dhe salavatet qofshin mbi më të dashurin ton Muhammedin alayhi salam, mbi familjen e tij, mbi shokët e tij dhe mbi gjithë ata të cilët ndjekin rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Vëllezër musliman. Edhe pak ditë, për me thonë 1 apo 2 ditë, po hym në disa ditë cilat janë ditët më të mira të vitit. Dhe neve shpesh na shkon në mendje se ata që shkuan në haxh na kaluan me sevape. Edhe padyshim se kush e viziton atë vend, e kryen atë obligim, e ka atë sevap që ka thonë pejgamberi alayhi salatu wassalam: El hajjul mebrur lejse lehu jazaun illa el gjenne. Haxhi i pranum nuk ka shpërblim tjetër vetëm se gjennetin. Pra po flasim për haxhin e pranum, se nuk është kusht çdo kusht që hyj pa aeroplanit apo autobusit e shkon atje e kthehet u kry punat i shtoj. Jo. Haxhul mebrur, kanë thonë ulemaja, që ai haxhi i pranum është ai haxhi i cili kur njeriu shkon atje e kryen po pa fjalë, pa zhurmë. 4-5 milion njerëz ta shkel kamën, shtyn, rrezohesh, typin për mi. Do të me rudh gojen me majt. Mi pas sjelljet në 4-5 milion, do të mu sjell ç'është duhet, se ndodhin ato gjëra. Edhe kanë thonë është ai haxhi i cili nuk bëhet për sy e faqet njerëzve. Pse ka njerëz që marrin rrugë kaq të largta veç për sy e faqe? Po valla. Bile po dëgjojmë për disa që kanë shku para se me shku në haxh, mi thot filani e fallani ka shku, e unë pse mos më shku? Çfarë që kallëzoj? Për çka po bën atë haxhi? Por nuk e kemi fjalën sot për haxhin. Kemi fjalë për do ditë cilët i takojnë ditëve të haxhit. E që nuk janë ditë të veçanta vetëm për haxhi, që themi neve në këto 10 ditë, pra kanë sevape vetëm haxhit që janë qabe atje, e për neve asgjë këto. Pra janë 10 ditë cilat Allahu xhalla shanuhu me mirësinë e tij i ka fshirë pra haxhit atje, i ka plan, po na ka plan edhe neve këto. Që mos na shkojnë neve mendja se valla ata po bëjnë të mira, neve metëm pa ato. Ose mos na mbesin syt ka haxhi, se këto ditë po na shkojnë e nuk po mundemi të bëjmë asgjë. Po flasim për ata njerëz, për ata muslimanë që janë të kujdesshëm që çdo sezon të ibadetit ta shfrytëzojnë maksimum. E nuk po flasim për ata që vjen Ramazani, shkon, vjen haxhi, shkon, vjen Bajrami, shkon, nuk kanë asgjë. Po flasim për ata që janë të interesuar që në bagazhin e të mirave të tyre të mos i mungoj asgjë, e as më tepër në sezona të ibadetit. Prandaj neve po hymë në sezon të ibadetit të haxhit. Pra 10 ditët e Dhulhijhes, muajit të haxhit. Ditë cilat neve padyshim se duhet i presim siç është mas mirti. Sikur kur na afrohet apo për të na ardhur neve ndikush ndonjë i dashur, ndonjë afër i joni, mundohemi format më të mira ta presim. Edhe këto ditë mëdhaja duhet t'i presim ashtu siç i takon një muslimani. E para është ta presim me pendim. Kullu bani Adam khata. Çdo bir i Ademit është gabimtar. Wa khairul khata'ina tawwabun. E më i miri prej tyre është ai i cili kthehet, pendohet. Pra ta e presim me tove me pendim.
Edhe pse për çdo gjëna që bëjmë apo që bën njeriu, duhet me njëherë ta pasoj me pendim. Mos prese mas një javë, mas 2, 3, apo do që i shtyn këtë për milion haç. E dove i kanë shtyn që ashtu përse u kam ri me shku atje mi shlyje. Me njëherë. Por kur afrohen këto, ti Allah ke ymër, gjëja e parë që do ta presim neve këto sezona, janë t'i presim me tobe me pendim. E dyta, do të presim me vendosmëri. Nefsin, cilin e kemi gjithmonë anon ka rahatia. Nga ajo që mos ngarkohem, mos të kem punë, mos lodhem. Vendosmëria, gatishmëria për të kry këto ibadete, do të kenë mbi nefsin tanë. Sepse këto ditë cilat neve po na vinë, kërkohet prej neve të agjerojmë, të falemi, të bëjmë dhikr, tehlil, la ilaha illallah, tekbir, Allahu akbar, dhikr. E kjo këtë kërkon prej nesh një vendosmëri. I lohatshëm në këto gjëra kanë kaluar sa 10 ditë që atjerë, sa vjet, kalojnë edhe këto 10 ditë që atjerë që presim tash, na kalojnë edhe tjera dosha që do të vim, edhe kur nuk kemi ato. E shkaktari kësaj është se kur na vinë neve këto gjëra të mëdha, si mi të vendosëm neve për të shfrytëzu ato në maksimum për hesapin ton, pra për të mirat tona. Edhe treta është të largohemi prej gjunaheve. Ajo çdo herë është që neve të mos t'i afrohemi. Por edhe ma tepër duhet kemi të kujdesshëm dhe ma shumë syqel këtë sezon cilë për na afrohet pra këto 10 ditë të këtij muaji të haxhit. Allahu xhalla shanuhu kur betohet, duhet ta dim se nuk betohet për gjëra pa vlerë. Pra, betimet e Allahu xhalla shanuhu nuk bëhen gjëra pa vlerë. Prandaj edhe Allahu xhalla shanuhu është betuar këto ditë për të na treguar neve vlerën e saj. Wal fajr wa layalin 'ashr. Pasha agimin. Dhe pasha 10 netët. Dhe shumica e komentatorëve të Kuranit janë, atyre të hershëm dhe të mëdhenshëm, se këto 10 net janë ditët e Dhul-Hijjes, ditët e haxhit, pra të sezonit të haxhit. Allahu xhalla shanuhu gjithashtu në Kur'an na i ka përmend këto 10 ditë duke thënë wa yadhkuru smallahi fi ayamin ma'lumat ala ma razaqahum min bahimati al-an'am. Dhe përmendin Allahu xhalla shanuhu në këto ditë. Për ato që Allahu xhalla shanuhu i ka furnizuar pra nga kafshët të cilat ja u ka dhënë. Është fjala për qurbanin që e prej neve këto ditë. Gjithashtu pejgamberi alayhi salatu wasalam na tregon se këto ditë janë ditët më të mira në dynja. Prandaj ka thënë Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, siç transmeton Jabir radhiyallahu anhu, fadlu ayami ad-dunya ayam al-ashr qila wala mithlahunna fi sabilillah. Ka thënë pejgamberi alayhi salatu wasalam, vlera e këtyre ditëve është më e madhe se e gjithë dynjaja. I ka thonë, ja Rasulullah, edhe xhihadi, pra shkosh në xhihad, nuk është sikur se këto ditë, ka thonë pejgamberi alayhis salam, wala mithlahunna illa rajulun afara wajhahu bit-turab. Vetëm një njeri i cili çka është i lidhur thot për xhihad pa u kthy hiç. Transmetim tjetër na vjen për Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ku thot vetëm një njeri që ka marrë armën e tij, ka dalë me veten e tij, me pasurinë e tij, edhe nuk është kthy. As me pasuri, as me vete. Vetëm ky ja ka lënë, domethënë këtyre 10 ditëve të haxhit. Mandej thot pejgamberi alayhi salatu wasalam se këto brenda 10 ditëve e kemi një ditë e cila është më e mira ditë gjatë gjithë ditë, domethënë për gjitha ditët e vitit. Ajo është Arafati. Për cilin ka thonë pejgamberi alayhi salatu wassalam, inna Allaha yubahi bi ahli Arafat ahli as-sama. Allahu xhalla shanuhu mburret
për haxhit asaj dite që në Arafat tek banorët e qiellit, pra shfjallat e melaçet. Fa yaqulu lahum, po ju thot atyre, undhuru ila ibadi, shikoni robët e mi, gjauni, më kanë ardhur të unë, sha'athan ghubbara, kanë ardhur flok prishur, traskapitur, edhe të plurosur. Mandej thot pejgamberi alayhi salatu wassalam, për këtë ditë, ai i cili agjeron, e është fjala për ne, e jo për haxhit atje, se ata kanë ndaluar. Në thot, ai që agjeron këtë ditë, Allahu xhalla shanu ja fal gjunahet e vitit kaluar, edhe të vitit të ardhshëm. Mandej thot, pra prej të mirave që e bëjnë këto ditë i bëjnë të mëdhaja, janë edhe ditët e Bajramit. Pra duke hyrë aty edhe ditët e Kurbanit. Saqë disa dietar i kanë llogaritur këto 4-5 ditë të Bajramit për ditëve më të mira brenda të gjithë ditëve të vitit. Prandaj ka thënë pejgamberi alayhi salatu wassalam, a'zamul ayyami indallahi yawmun nahr. Dita më e madhe gjatë gjithë vitit është dita e Kurban Bajramit. Dhe pse bëjnë këto 10 ditë? I bëjnë të mëdhaja dhe kaq me vlerë, këto mas mirë na tregon edhe Ibn Hajeri, një prej dietarëve, ku thot, arsyeja pse këto ditë janë të mëdhaja është se në këto ditë mblidhen kokat e ibadetit. Këto ditë ibadetet pra më të mëdhaja është haxhi, aty mund të falësh, të agjerosh, është dhikri. Prandaj në këto 10 ditë gjitha kanë ardhur. Ndryshe për shembull në Ramazan. A mund të bjerë haxhi në Ramazan? Jo. Prandaj këto ditë janë gjitha këto ibadete në mbledh, andaj dhe i ka bëu këto ditë të mëdhaja. Dhe sa është e vlefshme të punohet në këto ditë, mas mirë na tregon Resulullah sallallahu alaihi wasallam, ku thot, që na transmeton pra Abdullah ibn Abbasi, ma min ayamil amil salih ahabba ila Allah min hadhihi al-ayam. Nuk ka thot ditë më të dashura që njeriu të punon punë të mira se sa këto ditë. I thot Resulullah sallallahu alaihi wasallam, wala al-jihad fi sabilillah, as jihadi nuk është më i mirë? Ka thënë pejgamberi as jihadi, vetëm një njeri nëse thot del, që e përmendëm hadithin më herët, atë transmetim tjetër, del me veten e tij, me pasurinë e tij, edhe më nuk kthehet me asgjë. Pra, vetëm se nëse ka shkuar pra shahid. Prej punëve që dietarët kanë preferuar kryen këto ditë, atë janë shumëta. Më e mirë dhe më e madhja është të krysh haxhin në këto ditë. Por pa mundësi domethënë njeriu të kryejë haxhin, pra gjithë ata që e dim se kush ka pas mundësi ka shku, e tjerë që kanë mbetet që të kryejnë ibadete të tjera. Ato janë që kanë radhitur dietarët, është namazi. E namazi e dim, shtyll e këtij dini. Dhe nuk mund t'i afrohet robi mas tepër Allahu xhalla shanuhu vetëm se me namaz. Dhe nëse dëshiron njeriu të flet me Allahun xhalla shanuhu, të lexojë Kur'an. E për të lexuar Kur'an duhet të jesh namaz. Dhe më shpesh që lexojmë neve Kur'an është namazi. Ndryshe nga ajo që neve bëjmë pra me Kur'anin jashtë namazit. Lexojmë apo nuk e lexojmë? Pra është namazi, prandaj ka thënë edhe pejgamberi alayhi salatu wasalam, si transmeton këtë hadith pa kutsi, wa ma yazalu abdi yataqarrab bin nawafil hatta uhibba. Dhe robi vazhdon të më afrohet tek unë me nafile, namaz vullnetar, derisa unë ta e dua ata. Ibadeti tjetër është agjerimi. E dim neve për ibadeteve më të mëdhaja. Nëse dëshirojmë neve të afrohemi te Allahu xhalla shanuhu më tepër, duhet të bëjmë ato punë që janë më të zgjashme. Prandaj edhe punët, ibadetet kur kryhen me vështirësi, e më i vështirë është pra agjerimi, atëherë sigurisht edhe shpërblimin e kanë më të madh. Prandaj Allahu xhalla shanuhu për gjitha ibadeteve, pra që i ka caktuar një shumë, një sasi të sevapeve kaç apo kaç, është i vetmi agjerimi që Allahu xhalla shanuhu nuk ka caktuar se sa sevape ka. Prandaj ka thonë kullu amal ibn Adam lahu. Çdo punë që bën njeriu është e tij, illa as-sawm, veç agjerimit. Fa innahu li wa ana ajzibi. Ai është për mua edhe unë agjeroj ato. Pra unë e shpërblej për atë agjerim që ka bërë robi. E kalon Allahu xhalla shanuhu në këtë formë sepse
ibadetet kur i kryjmë neve me vështirësi, shpërblimi vetëm se rritet. Nuk është abdesi i verës sikur sa i dimrit. Nuk është namazi pra i verës sikur sa i dimrit. Është ndryshe. Do të marrësh me ujë ftoft, do të falesh në ftoft, e shumë tjera, domethënë gjëra tjera. Po dha xherimi nuk është sikur se që e bëjmë verës, një sikur se ai pra dimrit. Verës e ka ndryshe për shkak vështirësive. Dhe kështu ibadetet te Allahu xhaleshanu shpërblehen sipas vështirësive. Dhe tjetra është ajo që e shohim më së tepër me sahabët që kanë vepruar, janë dhikri, tekbiret edhe tehlilet. Pra Allahu Akbar edhe la ilaha illallah. Transmetohet se, pra siç tregon edhe Imam Buhari, se Ibn Abbas edhe Abu Huraira radhiyallahu anhu dilshin në pazar. Edhe fillonin tekbiret, Allahu Akbar, edhe populli mas tyre. Një kohë gjatë. Por si transmetohet nga Ibn Abbasit, kur nuk i kanë ardhur tekbiret këtë ditë, edhe në shtratin e tij, deri kur ka shku me fjet. Pra janë ditë përmendjes së Allahu xhaleshanuhu, prandaj edhe sahabët në shembull më i mirë juni për të vepruar neve si duhet brenda këtyre 10 ditëve. Edhe fundit është sadaka. Ajo e përgjithshme, pra nga parat që nxjerrim neve apo në lëmosh tjetër, por edhe nga ajo veçanta që është që kemi këto ditë, ajo është kurbani. E për kurbanin me dhebin ton, pra me dhebin Hanefi këtu e kemi vajib, sikurse sadakatul fitrin që nxjerrim Ramazan. Ke pas mundësi për me nxjerr sadakatul fitrin, duhet ta nxjerrësh. Edhe këtu, ke mundësi për të prej kurban, duhet presh. E jo si disa që veprojnë në të kuptim se po e preve valla se vapo është mirë, po se e preve jo s'ka kur gjë. Jo. Nuk është pra ashtu. Pra një sadakja e veçantë e cila e veçon pra këto 10 ditë. Prandaj edhe neve nuk na mbetet tjetër vetëm se të presim këto ditë edhe të shfrytëzojmë ato në maksimum. Vetë po e shohim se njeriu në këtë jetën e shkurt, kështu që ka 60, 70, 80 vjet pjalon. Pe shohim se nuk është mund me arrit as shumë të mira. Sepse nuk e kemi na atë nafak, nuk kemi pas atë nafak, sikurse që kanë pas popuj tjerë. 300 vjet, për shembull Nuhi alayhis salam 950 vjet vetëm do vet, Zoti disa karnu 1000, 2000 vjeta. Nuk kemi atë nafak neve që të kanë aty më të gat, që neve të bëjmë kaq të mira. Për kaq ymër. Por na ka dhënë Allahu xhaleshanu këtë ymër të shkurt, që ka thënë pejgamberi alayhis salatu se mesatarja i metit tem është 60-70. Por na kalon do ditë që po që se i kryjmë neve arim sikur të kishim 1000 vjet. Sa se vapot sikur të kishim 1 vjet ibadet. Vetëm natën e 4 e kemi sa 1000 muaj. Apo? Çfarë do thotë kjo? Se kjo është mirësi që veçantë Allahu xhaleshanu i ka dhënë këtij ummetit Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Andaj nuk janë shumë 10 ditë brenda vitit të shfrytëzojmë neve në ibadete. Të inu, të fal, në dhikr, tekbire, të ikim pak lojës, fjalëve të dyta, shoqërisë keqe, të shfrytëzojmë këtë ditë, sepse për këtë ymër që e kemi, na duhen tepër. E as më tepër kur i shohim letrat në për banderën, në për këto shtyllë, në për këto pllakata që pishesin. 40 vjet ka shku, 35 vjet. Çka ka mujt me bëj për kaç? Deri 20 vjet u kon të fluturu. Anej. Ka dhe 20 vjet u pjek pak as u ngjall u rikthjell. Edhe desa ka marr veten, shkoi e zuni vdekja. Prandaj shfrytëzojmë çdo moment tonin për këto mirësi të Allahu xhaleshanu që na ka dhënë neve dhe ditë po të vlefshme sa gjithë ditët e vitit, pra që i kemi neve. Prandaj lutim Allahun xhaleshanu të na bëjë për atyre të cilët jemi të kujdesshëm që çdo të mirë që Allahu xhaleshanu ka ofruar ta shfrytëzojmë ato në mënyrë që nesër ta xhojmë bagazhin e punëve të mira tona. Lutim Allahun xhaleshanu të na bëjë për atyre të cilët i dëgjojnë fjalët dhe i ndjekin ato më të bukurat. Wa qulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiru innahu ghafurur rahim.